Bora Zemani sapo mori dhuratën më të madhe për këtë 30 vjetor. Bora Zemani, pas takimit me Donaldin në Big Brother VIP, arriti të kap një numër goxha të lartë të ndjekësish në Instagram. Shifrat u rritën në kohë rekord, duke treguar qartë se këmbështeste publiku me këtë histori. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mbrëmjen e djeshme ajo festoi ditëlindje në prani të shumë njerëzve të njohur, me sa duket, dhuratën e 30 vjetorit e ka marrë pikërisht sot. E dini çfarë? Bora sapo arriti 1 milion followersa në Instagram. E po, urime. Tashmë ajo është mjaft e ndjekur në të gjithë Shqipërinë. Thank you.